Kur thash e dim edhe me sy mbyllur, e nuk kuptova këtë aromën që e kemi kur piqet kafja turke. Përkundër jetës shumë shpejt që po bëhet, përkundër faktit që shumë makineri të ndryshme po arrin me kriju produkte prej më ndryshme, kafja turke ka atë lezetin e vetë kur piqet, ani me pas mundësimi prosh ose ndoj shporet drurit ose në zallë, po thot luli. Vesh e ka, do me thonë, shien edhe ma të mirë. Po du me thonë, një tjetër detaj shumë të rëndësishëm për krejt juve që ndoshta nuk e dini. Na një stënesh e kemi kafen ma të mirë e turke, kur flasim. A dinim pse? Se kemi 2 gradë tepër të zojat, feridën edhe lemën të cilat e bojnë për mrekulli. Kështu që me ardhë një stënis mëngjes, edhe nëse keni sytë mbyllur, kanë me u hapë sytë prej aromës të kafes që di me boferi. Po nuk ka me folë për këtë lloj kafe. Në fakt, kemi me folë për të njëjtën kafe, po jo për për kafen që bëhet në ambientet e një stënishit, por për kafen turke që bëhet në njërin prej qyteteve më të bukura që kemi në Kosovë, në Prizren. Erioni na sjell rrëfimin e radhës. Rrugicat e kaldrëmta të Prizrenit, përveç aromës së byrekëve të freskët dhe bukës së nxehtë, një tjetër aromë bizotron, ajo e kafes turke. Jo vetëm që ajo vazhdon të pijet, por po përjetohet sërish si një rit, si një kujtim i gjallë nga koha kur kafja nuk ishte vetëm një pije, por një ngjarje. Përmes zallit të nxehtë, xhezvja zhytet ngadalë, ngrohet në një mënyrë të qëndrueshme derisa kafja të bëhet gati. Ne shkuam vetë në Prizren për të parë nga afër këtë proces dhe për të mësuar se sa është ruajtur kjo traditë. A ka ende interes për një kafe që kërkon kohë e durim? Këtë na tregon më së miri Ardian Grazhda, pronari një lokalit që ka zgjedhur që mos ta harroj shijen e vërtet kafes. Kem kërkesa shumë për kafën turke, sidomos se kena nisë me bo kafën turke në zallë. Edhe normal mosha më e vjetër shumë vin kafe turke. Trit ma shumë në ekspreso, po kanë nisë me pi kafën e turke mirë, shishme, edhe kena tradicion. Kejt turistat që vinë, kalojnë shëtitje, bojnë, i do këtë interesant e me orin menynë se din njerë qaja, kafe turke, sene, po si të mundën e provojnë kafën turke, kejt kënaqëm vinë apet. Nëse janë 2 ditë këtu, pa orë 3 herë s'ka shansa. Qëtut, prizrenasit vinë, turistat vinë, kafën turke e përdorin krejt, shumica. Ndërsa teknologjia po e bën jetën më të shpejtë, disa gjëra si kafja turke kërkojnë proces më të ngadalt, e përveç kësaj edhe kujdes që të jetë më e shijshme. Kafja turke e bërë me rërë mu po më pëlqen shumë. Diçka që po më intereson është se a e dojnë edhe njerëzit e Prizrenit kafen turke apo janë kthy më shumë nga ekspresoja, nga kjo kafja moderne? Zakonisht e pim ekspreso. Mos i po punojmë edhe në kafe, zakonisht ekspreso, por edhe kafja turke është shumë e mirë të ardhën gjithmonë. Ekspreso në gjys, vallaj. 7 veç. Mas tepër me kafe turke, nëse jena në shtëpi, nëse dalim ekspreso, gjatë. Unë atë që të dyja i pi, i konsumoj 2 kafet, edhe ekspreson edhe turken. Po cilin e ke ma përqef? Po tam të drejten vërësisht pi rastit. Kur jam në situatë e pi edhe turken, kur jam në situatë tjetër, si që jam tash sot më shëshni, pi edhe ekspreson. Jo, unë të drejten më shumë pi Nescafe, për vete. Tregullt e kam Nescafen, pastaj me raste, po, e pim, normal. Në një botë që gjithnjë më shumë kërkon gjithçka shpejt, Prizreni po na kujton se vlerat më të mira shpeshherë fshihen ato gjëra që duan kohë. Edhe kafja turke është padyshim një prej tyre, një filxhan që nuk të jep vetëm shije, por edhe një histori. Një trashëgimi që ja vlen të ruhet në rërë, në kujtime dhe në çdo mëngjes të rikëpritur nga aroma e saj.